përshëndetje, ja dhe një edicion i ri i Pasion dhe Profesion me mua Artën. Sot do të përgatisim së bashku një role mjaft interesante dhe dekorative. Fillojmë me përbërësit. Kemi një pandispanj të thjesht, shumë të zakonshme. Do të me vezët, sheqerin dhe mielin. Së pari rrahim bardhët e vezëve me sheqer. Mielin e përzim në mënyrë manuale që mos na shuhet masa që është kriju. Do të thotë janë 5 vezë, 5 lugë sheqer dhe 5 lugë miell. Me që e arritëm me sukses dizajnin, në këtë rast vizatimin, neve tash e kthejmë në pozitën si që ishte. Dhe e lyjmë me pekmezin e podrafkës, do të thotë pekmez kumbulle. Tani kemi arritur që ta prim rolin, është ftofur, është mjaft e butë. Me siguri se do t'ju pëlqej.